bëjt 20 vjetë në Shqip, kam fillu dhe tyren me nishtë ato 82. Në regull. Dëgjo mirë, pa ndërprej asë një ditë. Në regull. Ta shte them, ti unë shove në gjana që stakojnë ty si në gjansë. Se pari të them një, unë nuk kam takuar në gjitha nivellet arsimore që kam punuar, nga mësusi deri të pozita drejtorit shkollës. Nuk kam takuar mësim nësë pa avë. Një. Kjo le të përfundon këtu dhe mendoje si e ke thonë ti dhe cili është ai mësues. Dhe nuk e ndalojmë qeverinë që ta zbulonë mësues dhe ta largon më njëherë nga puna. Kjo kishte më qenë ngasia më e madhe për neve, por gjithmonë me argumente dhe fakte që duhet t'i përdor. E dyta, ju thatë se reforma duhet t'i kërkojmë në arsim. Ndëgjo nxënës i dashur, ne mësimdhënësit kemi një reformë që vitin 2000 për të përshtatur dhe mu bashkuar në familjen e madhe varpjane. Kemi filluar të hyjnë në trajnime shtuna dhe të dilav, të amartë të gjithë mësimdhënësive i kentet familjore, edhe ata të shku në shkollë, muri aftësu vetëm e vetëm që dalin para fëmijëve sa më të përgatitur. Kjo një, ngritja e zonit është kërcënim, është kërcënim për mua ngritja e zonit, zot mi. Unë ju lash me fort. Jo, e ka besoj ka mënyrën e të komunikuar zot kush është. Kemi filluar me trajnimet që nga viti 2002 në MKLSH, mësim kritik, leximi dhe shkrim, që ka zgjatur mbi 8 muaj. Më në çëm, si mëdhënia më nxon qendën dhe step by step dhe plot trajnimet të tjera edhe e CDL-in që ka qenë bashkëpunëtor edhe sindikata me trajnerët e vetë që e kanë kaluar të gjithë mësimdhënësit edhe në CDL për mu pregadit që sa ma mirë tjenë për nxënësit. Do thot, reforma është ende matutjet vazhdon, jemi në reformën e kurikules, përveç kësaj, për të them edhe një gjah edhe opinioni e din mirë mësimdhënësit, të gjithë ata që kanë qenë në shkollat larta kanë shkuën në programin PAP, pashkëputjen nga puna, për të bërë shkollën e lartë fakultet, për ti rilizuar edhe një herë mësimet e veta që ka qenë bukur e fshirë, me pa një nonë 60 vjeqare, por edhe një nonë e moshës 50 vjeqare, që të lenë fmit në shkollë, në shtipit shtunën e dilën, dhe të shkonë në këto ligjerata, pa e penguar punën, dhe nuk ka kërkuar asë një shpërblim për këto. Jo, ne reformat po izbatojmë, në reformat për mbështesim, në reformat për përkrajim. Me ty e Marova.